Në Triport, ku duhet të ngrijej porti integruar i Vlorës, një projekt për afro 45 milion eurosh, shpallur si një ndër investimet më strategjike të dekadës për jugun e vendit, sot njëherë si e rënd mbulon zonën dhe asnjë tabelë informuese nuk tregon nëse projekti ka filluar ndonjëherë realisht. Ndërkohë, pak kilometra më në jug, në portin ekzistues të qytetit, ku për dekada janë ankoruar tragetet e pasagjerëve dhe mallrave, qarkullimi është paralizuar. Punimet e Vlora Marina, një projekt i bujshëm që po shndron portin në një hapësirë turistike, ka zënë thuajse çdo metër të zonës portuare. Lëvizja automjeteve, mallrave dhe pasagjerëve bëhet përmes një korridori të improvizuar, aq të ngushtë sa për të kaluar vetëm një makinë në shoqërinë e sinjaleve policore dhe plurit e zhurmës shurduese të sondave dhe kamionëve. Kështu ndërsa porti i vjetër është bërë i papërdorshëm, i ri mbetet i pazhvilluar. Një projekt i paralajmëruar si transformues për ekonominë e jugut është ndruar në një tjetër histori pezullimi, kontratash të pazbatuara dhe heshtje institucionale. Sipas dokumenteve zyrtare të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, projekti për dhënien me koncesion, partneritet publik-privat për projektimin, ndërtimin dhe mirëmbajtjen e portit të integruar në Triport Vlorë u shpall më 10 gusht 2021, me një vlerë të përgjithshme 44.9 milion euro, nga të cilat 38.9 milion euro vetëm për ndërtim. Projekti parashikoi të financojë përmes një partneriteti publik-privat. Koncensioni kishte për qëllim të zhvendoste të gjithë aktivitetin detar tregtar dhe të pasagjerëve nga porti ekzistues i Vlorës drejt zonës së Triportit, për t'i hapur rrugë zhvillimit turistik të zonës urbane bregdetare. Projekti parashikonte ndërtimin e terminaleve të rinj për pasagjerë dhe mallra, dallgëthyesve, kalatave, zonave logjistike si dhe rrugëve lise që do të garantonin një qasje të drejtpërdrejt me aksin kombëtar Fier-Vlorë. Në thelb Triporti duhet të bëjë porta detare e re e Vlorës, një nyje moderne që do të zëvendësonte infrastrukturën e amortizuar të portit ekzistues dhe do të krijonte një lidhje të drejtpërdrejt me Italinë, Kroacinë dhe Greqinë. Por, pas 4 vitesh nga njoftimi i fituesit, projekti është ende në fazën e premtimeve. Po kush e fitoi koncesionin dhe çfarë ndodhi më pas? Fituesi i procedurës u shpall më 8 tetor 2021, një bashkim kompanish. Procedura parashikonte që pas njoftimit të fituesit, negocimi i kontratës të përfundonte brenda 60 ditë. Në praktik, kjo do të thoshte që kontrata duhet ishte nënshkruar në dhjetor 2021 dhe punimet të fillonin brenda fillimit 2022. Kozgjatja totale e koncesionit ishte 10 ditë nga hyrja në fuqi e kontratës, çka nënkuptonte që porti i ri duhet ishte funksional deri në fund të vitit 2031. Për zbatimin e kontratës, dokumentet përcaktonin përgjegjës të drejtpërdrejt në nivel administrativ të Uta Balili në rolin e personit përgjegjës për procedurën dhe Ervin Duraj si zyrtar i mbikëqyrjes për marrëdhëniet kontraktuale. Por nga ajo që konstatohet sot në terren, asnjëra nga këto faza nuk është përmbushur, nuk ka gjurmë aktiviteti ndërtimor, as tabel të projektit, as miratim mjedisor për publik, as dokument që konfirmon nisjen zyrtare të punimeve të krijuara enkas për këtë projekt. Në realitet kantieri është bosh. Duket sikur projekti nuk ka kaluar kurrë fazën e letër këmbimeve dhe dokumenteve. Asnjë institucion publik nuk ka dhënë deklaratë për statusin aktual të kontratës, ndërsa në listën e investimeve publike 2023-2025 të Ministrisë së Financave projekti nuk figuron më. Në Vlorë, banorët e zonës së Triportit thonë se për muaj me radhë nuk kanë parë asnjë mjet apo punëtor. Në fillim patëm dëgjuar që do të niste porti i ri që do të sillte punë për njerëzit e zonës, thonë banorët. Por tani edhe rruga që kalon këtu është shkatruar, nuk po ndodh asgjë. Pezullimi i projektit të Triportit nuk është thjesht një dështim zhvillimor, por një problem i prekshëm ekonomik për Vlorën. Rasti i Triportit është pjesë e një modeli më të gjerë që po përsëritet në projektet e mëdha infrastrukturore në vend. Shpallen me bujë, nisin me letër, por ngelen pezull në zbatim. Shpesh arsyet janë të ngjashme, mungesë fondesh, mosmarrveshje kontraktuale, ndryshime në planet urbanistike apo vonesa në studimet mjedisore. Por në rastin e Triportit, asnjë nga këto nuk është komunikuar publikisht. Koncesionet e tipit PPP që në teori synojnë të lehtësojnë buxhetin e shtetit dhe të përshpejtojnë investime strategjike, në praktik shpesh ndrojnë në kontrata të mbyllura, ku riskjet bien mbi publikun dhe përfitimet mbeten të paqarta. Në rastin e Triportit, pyetja është: ku është sot 45 milion i premtuar për portin e ri të Vlorë? A është zbatuar kontrata? A janë derdhur fonde? Apo gjithçka ka mbetur një projekt në pritje, ndërkohë që porti i vjetër po shuhet? Në fund të vitit 2025, sipas parashikimeve të kontratës, Vlora duhet të kishte një port të ri funksional, të integruar, me kapacitete moderne dhe infrastrukturë të përmirësuar. Në vend të saj, qyteti ka një port të vjetër të bllokuar dhe një port të ri që ende s'ka filluar.